billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون فكبره تكبيرا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فكبره تكبيرا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فكبره تكبيرا بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد تجثى لفضاتات ذا فلندريمت ينبتن برزوت تون الله جل جلاله الله نفلندرويم ذا بتن بريتي فاليا ذنديم كركويم Salavat dhe selamat më të begata mbi pejgamberin e zgjedhur Muhammed Mustafan alayhi salatu vesselam dhe mbi çdo musliman i cili ndjek rrugën e tij me të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Fillimisht të nderuar xhamatli, e lutim Zotin don xhel xhelaluhu ashtu siç na e mundsoi që të agjërojmë Ramazanin dhe na begatoj me këtë muaj të madh. Zoti jon te bareke ve teala, e lutmi sikur që na e nisi mirësinë, na kurorzon atë mirësi na e pranon agjerimin. Elusbi Allahun te bareke ve teala që Zoti on xhel xhelaluhu çdo djers, çdo kontribut, çdo vepër, çdo punë tonë Allahut na e mundson sebeb për me hyrë në xhennet. Et na ban Allahu te bareke ve teala për atyre të cilët i lirohen qafat prej xhehenemit. Të nderuar xhamatli, është dita kur dietarët kanë thënë Allahu xhel xhelaluhu e obligoi gëzimin në ditën e Bajramit që ta stabilizon dhe ta bën një baraspeshim për dhimbtën e Ramazanit. Andaj shumë prej dietarëve thanë, Allahu nuk e ka obliguar Bajramin që të festohet dhe të ngritet gëzimi në ta dhe të shprehet buzëqeshja dhe të shprehet përshëndetja në mes njerëzve, pos që ta balancon dhimbtën e Ramazanit. Por shkak se ky mysafir i Zotit te bareke ve teala na e krijoi një atmosferë, 11 muaj kur kush mos na e krijon atë atmosferë. Neve i përjetuam disa prej çasteve, s'ka mundësi më i përjetua të qaste. Edhe nëse bashk agjerojna, vullnetarisht me agjeru, Ramazan më nuk bahat. Nëse Allahu Gjellë Gjellalu e ka zgjedhat muaj me ilmin e tina, me kudretin e ti subhanahu wa ta'ala. Andoj është dit gëzimi, dhe obligohet gëzimi, dhe ndalohet agjerimi. Këtë dit e ka zgjedh Zoti jonë të bare kjo e ta'ala. Të ndëruar gjëmatlina, shpesh kur kemi folë për Bajramin, jemi mundu me nëzirë porosi nga se kështu e ka besimtari. Çdo diçka e kalon e nxjerr një porosi. E cilat janë porositë e Bajramit? Na kemi fol, por ilmi
i dietarëve nuk është i kufizueshëm me 1 vjet apo 2 vjet. Sot i përmendim disa prej porosive të Bajramit shkurtimisht. E para të nderuar xhamatli ju e vëreni se në Kur'an të Allahut dhe në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ekzistojnë pos dy bajrame. Marsh fleto. Marsh fleto dhe hulumto, nuk ekzistojnë pos dy festa. Dhe kjo nuk është rastësishme. Pse Allahu na i ka lënë vetë dy bajrame? Dhe tu di bajramat janë të lidhta për vepra fetare. Ky bajram është i lidh për Ramazanin. Bajrami që ka vjen është i lidh për haxhin. Edhe i thënë fitër bajram, edhe kurban bajram, se therët kurbani për Allahun te bareke ve teala në haxh dhe ata që janë jashtë haxhit. Porosia e kësaj cila është, pra neve nuk gjejmë në Kur'an se Allahu thot festoje datlindjen, festoje ku të hish në punë, festoje kur ti bajsh që ka të vjetë, festoje kur ta krysh filan diplomimin. Nuk thot. As pejgamberi alayhis salam nuk ka thënë. Pse i ka lënë këto dia? Kan thënë dietarët që ta kupton njerëzimi se besimtari, njeriu s'mundet më gzu pas kur ta kish bani punë për Allahun te bareke ve teala. Ato punët e tona që i bëjmë dunja, ato punët që kanë të bëjnë me neve raport me këtë dunja, Zoti nuk na thot më gzu për ato. A do thë Allahu xhel xelaluhu, "Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna kush ik pi zjarmit dhe futet në xhennet, çyki ka fitue? Çyki ka fitue? A do shikoj kjo është e para. Baje mend, shumë shpesh njerëzit pritin, a lejohet hoxha këta me festu? Hoxha a lejohet këta me festu? Dhe na njëjtë në përgjigje kemi gjithmonë. Jo. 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 E pse jo? Sepse ti nuk i për çka me festu. Ti nuk i për çka me festu. Çka ke kontribut ti me festue? Andaj shikoj Allahu xhelalu ala tha 30 ditë xhoroni. 30 ditë falnu, 30 ditë kontriboni për Zotin e juve të bareke o të ala, atër në fund, kini më gëzue. Dhe atje kur bëhet haqë, mledhën njërzit me vizitu shpinë Allahu Gjelluala, dhe këtë që kanë shku haqë e din që farë lodhi është ajo, e në fund Allahu Gjelluala thëtë, gëzoju tash. Ama jo më gëzu për diska tjetër. Kjo është porosia e parë. Nëse njeri ju nuk banë punë për Allah, s'ka që ka i gëzohet, dikush sot, po në i shofë në haqë njës të gëzue, ajo është false. Ajo është e fabrikume, ajo buqeshi nuk original. Ato shka ti shenjë njërës fotografia, se ato po buqeshi, ato nuk jenë original. Në zemrat e tyre ka vujtje. Vallaj, si kur na ta dinim, që këtë begati që ka e patëm, njërzit me miliona me ditë që ka shiojnë, na me miliona e këshim ble. Ndi ditë të Ramazanit tonë, që na ulmin si firë, edhe dim se qatë kumë për ka njëna të ba, ato ndjenja, ato shije, mi ditë ato shka sa gjërojnë, që ka ndjenja na me miliarda e këshim pagujtë, po së ne blenaj. Së ne vlej, andaj kanë qelë shkolla, organizata, psikiatr, paguinë me e qëcu një njëri. Mi adhan do këshilla për mu kanë ma i lumëtur. Allahu Gjelluara neve në e kalitësu shumë. Kjo është porosia e parë. Dhe porosia e dytë, kanë arë shumë prej fjalëve të tabiinve, imamave të parë, të cëtë kanë jetu me shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që kanë thanë, ka ana për transmitime, se Zoti jonë të bare kjo e tala, kur dalin musliman me falë bajramin, kur dalin me falë musliman bajramin, ju drejtohet Zoti ju në gjelë gjelalu u me laqeve të tina. Qka ka ndalë këta njerëzi? Ata i thojnë o Zot janë të festue se një mu i këna gjëruë. Atar Allah u gjelë thot 30 dit këna gjëru për muë, dëshmoni se ja kon falë ketëve. Në e lusë me Allah në Allah të ne ki falë ketë gjunaat. E në banë Allah u gjelë banor të gjennetit. Kjo është ajetë sërën e ka përmejnë platë për i djetarët muslimanëve. Se Zotë i unë gjelë gjelalu hu krenohet me ropë të ti, kur dalin për bajram, andaj e ka po farz më gëzue. E ke pa farz, s'ki mundësi mu idhnu këto ditë. S'ka mundësi këto ditë ti me shfaqë idhnime. Pse? Sepse të lo ditë musliman ka da gjëru. E ka lonë epshin e tëre, e ka lonë kanë mën e tëre, i ka lonë krejt të gjërat sa ti do nefësi, Allahun gjelë gjelalu e ka në dhuruë. Andaj shiko Allahu të bare kjo tarës ish përblej njerëzit, dëshmoni se ja u kanë falë. E lusë me Allahun që këto ditë Allahut në këtë falë neve. Dhe porosia e trejt, dhe kjo është e fundit për këtë khutbe, kanë thanë djetarët, bajrami argumenton për në tërshmërim e pastër Zotit të bare kjo të ala. Andaj shikojnë a fëmijët njerëzit më të gëzushëm. Andaj shikojnë a fëmijët njerëzit më të gëzushëm. Dhe kanë thanë djetarët se fëmija dhe gëzimi fëmijës është natyra e pastër e njeriut. E shikojnë neve në Ramazan i këthejmi paksa natyrës fëmijëve. Qa të më thonë fëmija? Fëmija ju thot njerëzve. O ju njerëz, kështu kanë shprej djetarë. Kanë thonë fëmija, fëmijët kur lujnë i thonë njerëzve, o ju njerëz, edhe na lujna, edhe na rokmi fëmijët në mezveti. Ama na kur prishmi e prishmi lojën,
Aju kur prishni e prishni në mëz veti. Allahu Gjellë Gjellë në amëson shpesher në përmjet fëmive, si këzohet fëmit dhe si knaqën fëmit mu bëhe dhe nasi ta. Këni pa fëmit, co pa bëhen dhe nesit prap lujnë. Dërsa ti i gjenjë të mdojt, ti i gjenjë të mdojt, këtë prishën s'drejqën mo. Allahu Gjellë Gjellë hu në përmjet agjërimit dhe kësaj feste në tha, këthehuni në atë rëshmërin e pasër. Cila është ajo? Mundësh edhe pa u idhnue, mundësh edhe mja falë, mundësh me duruti. A e pare një mujdit, po mujshe. Mundësh me po shumë. Zoti unë Gjellë Gjellalu në i kalon këtë metodologjit, kreta mjetët, kreta aletët, veç a do t'i mu ka një mirë. Në e lusë për Allah unë të bare kjo e tëra, që Zoti unë Gjellë Gjellalu në mundëson me mri shumë Ramazane, me shëndet dhe me iman. E lusë për Allah unë të bare kjo e tëra, që Zoti unë Gjellë Gjellalu muslimant, ku dhe që janë Allah unë të dihmon. E lusë për Allah unë të bare kjo e tëra, që Zoti unë Gjellë Gjellalu gjamit, ku dhe që janë të mbila në bot, Allah unë të mundëson që të hapën. E lusë për Allah unë Gjellë Gjellalu, që Zoti unë të bare kjo e tëra, jetimat, fukarat, skamnorët, nevojtarët, Allah unë të gëzon në këtë ditë të mira. E lusë për Allah unë të bare kjo e tëra, që Zoti unë Gjellë Gjellalu, gjitha veprat tonë Allah unë të ban kabul, gjitha taksiratët dhe nuk sanë lëkët tonë Allah unë të ishlijen. E kulu kavli hedha, wa estagfirullahi li, wa lekum fa estagfiruhu, innehu hu l-gafur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil khalqi wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, faqad qala azza min qailin fi kitabihi al-azim, ba'da udhu billahi min ash-shaytan rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, innakal hamidum majid, allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين اللهم أدخل الأفراح في كل قلب مسلم يا رب العالمين اللهم أفرح يتام المسلمين أفرح أرامل المسلمين أفرح المسجونين من المسلمين يا رب العالمين اللهم افتح المساجد في المشارق الأرض ومغاربها بها يا رب العالمين اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع أعمالنا وتجاوز عن سيئاتنا وذنوبنا وتقصيراتنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.